emision mundësohet nga Spitali Amerikan. Mirëmbrëma të dashur shikues, jeni me emisionin Shneta në të shtatë. Me që jemi në sezonën e gripave dhe viruseve të ndryshme, ne do të cilim një intervist me pulmologën dhe onkologën në Spitalin Amerikan në Kosovë, doktoreshën Mejreme Krasniqi Maloku. Doktoresha Mejreme, thot se nëse viruset dhe gripat nuk trajtohen me kohë dhe si duhet, mund të qojnë deri tek sëmundja e pneumonisë. Doktoresha Mejreme tregon se çfarë është në fakt kjo sëmundje, si trajtohet dhe jep disa këshilla se si mund të evitohet kjo gjendje e cila mund të shkaktoj edhe probleme të tjera shëndetësore. Jemi në kohën e gripave dhe viruseve të ndryshme, të cilat pacientët mund t'i qojnë deri tek sëmundja e pneumonisë në mushkëri. Për këtë sëmundje, ne do t'flasim me doktoreshën Mejreme Krasniqi Maloku në Spitalin Amerikan në Kosovë, e cila do t'na tregoj se si trajtohet kjo sëmundje dhe si mund të mbrohemi në fakt nga pneumonia. Doktoresh, është kënaqësi t'ju kemi sërish në emisionin Shneta. Ashtu edhe për mua. Atëherë, a mundesh më na tregu fillimisht çfarë është në fakt një pneumoni? Organizmi njeriut funksionon si një sistem i shumë organeve dhe sistemeve të organeve. Nga të gjitha organet në organizmin e njeriut, 5 janë organet të cilat njihen si organe madhore vitale, filluar nga truni, mushkërit, zemra, mëlçit dhe veshka. Nëse njëri nga këto organe del nga funksioni dhe nëse nuk zëvendësohet, atëherë do të pasojë vdekja. Për të gjitha këtyre organeve, mushkëria është një organ që ka kontakt drejt për drejt me ambientin e jashtëm, prandaj edhe funksionimi i saj varet edhe nga gjendja e ajrit, respektive nga pastërtia e ajrit. Mushkërit janë pjesë e sistemit të organeve të frymarrjes. Organet të frymarrjes ndahen në pjesët e sipërme dhe në pjesën e poshtme. Pjesët e sipërme janë zakonisht pjesët të cilat bëjnë përqimin e ajrin, bëjnë ndalimin e disa bakterieve dhe lagështimin e ajrin. Ndërsa pjesa e poshtme po ashtu hynë pjesët të cilat bëjnë përqimin e ajrit dhe deri në pjesën bazike të mushkërive që quhen edhe qeset alveolare, ku bëhet shkëmbimi ajrit. Pra, përmes qeseve alveolare bëhet shkëmbimi i gazrave të rëndësishëm për organizmin, oksigjenin, pa të cilën organizmi nuk mund të funksionojë dhe përmes saj zëvendësohet me dioksidin e karbonit, domethënë nxjerrja e dioksidit të karbonit jashtë mushkërive, i cili në të njëjtën kohë nëse qëndron më gjatë është një gaz shumë toksik për organizmin. Pneumonia nënkupton ndezje të kësaj pjese të mushkërive, domethënë qeseve alveolare. Në momentin e hyrjes së mikroorganizmave të dëmshëm për organizmin në pjesët e sipërme të rrugëve respiratore, ka mundësi të luftohet infeksioni, po mbarësisht nga virulenca e atij patogjeni, apo nga ona tjetër dhe nga gjendja e organizmit, në çfarë gjendje fizike gjendet organizmi, ka mundësi ky patogjen të mbrinë deri në qeset alveolare. Në momentin e mbritjes në qeset alveolare, organizmi fillon ta luftojë patogjenin, qoftë ai bakteria apo virus, dhe si pasojë e kësaj lufte krijohet lëngu apo qelbi i cili bën mbushjen e këtyre qeseve alveolare. Kjo ka për pasojë pastaj pengesën në shkëmbimin e ajrit dhe mos mundësinë e marrjes oksigjenit, respektivisht furnizimit të organizmit me oksigjen dhe mos mundësinë e daljes së dioksidit të karbonit. Kjo në fakt paraqet pneumoninë, e cila është shumë e shpeshtë, sidomos në kohën e ftofta dhe në kohën e epidemive të ndryshme. Çfarë shkakton në fakt këtë gjendje? Pneumonitë në shumicën e rasteve shkaktohen nga mikroorganizmat patogjen, në shumicën e rasteve këto shkaktohen nga bakterit dhe virusët, prandaj edhe pneumonitë ndahen në dy grupe, në pneumoni tipike dhe pneumoni atipike. Pneumoni tipike zakonisht më së tepërmi i shkaktojnë patogjeni që quhet streptokokos pneumonie, pastaj hemofilus influenza, stafilokoko aurens, bakteriet gram negative, ndërsa pneumonit atipike shkaktohen nga legionella, nga klamidia, nga infekcionet me virusin e influencës, infekcionet me virusin e COVID-it që i patëm dhe viruset e tjera. Pneumonit varësisht se ku shkaktohen
ku e kontrakton patogenin organizmin, da në pneumonit të komunitetit dhe pneumonit intrahospitalore. Pneumonit e komunitetit janë ato pneumonit të cilat sot ne do të koncentrohemi më tepër, sepse janë shumë të rëndësishme që të dinë të gjithë shqyqusit pse vjen dhe i të këto pneumonit të tjera, ndërsa pneumonit intrahospitalori janë ato pneumonit të cilat shkaktohen 72 orë pas pranimit të pacientit në spital, dhe kjo nive na tregon, na drejton në drejtimin e diagnostikimit të këtyne patologjive, po ashtu edhe në trajtimin, sepse ndryshon mënyra e trajtimit të këtyre pneumonive intrahospitalore nga pneumonit jashtë spitalore. Mirë, cilët janë personat më të rizikum që mund përballen me këtë? Personat më të rizikuar janë mosha nën 5 vjeqare dhe mosha mbi 65 vjeqare. Pashtu në grupin e personave të rizikuar hynë edhe pacientët të cilët kanë smundje bashkëshoqëruese dhe ato janë problem në vete, dhe më thënë së pari pacientat të cilët kanë smundje të zemrës, pastaj pacientet me smundje të diabetit, pacientet me smundje të veshkëve, pacientet me smundje të ndryshme imunitare dhe në këtë grup më rëndësi është të cekët edhe pacientet të cilët janë me smundje kancerozës, sidomos të ata të cilët janë në trajtim me kemoterapi. Pneumonit, mosha më e prekur, tam është mosha nën 5 vjeqare dhe mbretna gjitho 45 sekunda në botë vdes nga një fmi nga pneumonit, gjitho orë 2.000 fmi dhe gjitho një vit 700.000 fmi nga pneumonit. Po ashtu edhe tek moshat e adultët apo tek moshat e rritura, ky problem është madhor dhe nga pneumonia vdesin 23% të pacientëve të cilët janë të intubuar. Dhe me thonë, vdekshmëria nga kjo smundje është e lartë, si në moshën e fëmërisë, po ashtu edhe tek të rriturit. Në moshën e rritur, nga kjo smundje, zakonisht pësojnë ata pacienta të cilët kanë komorbiditete dhe ata pacienta me smundje imunitar dhe me pacientet me imunitet të çrregulluar. Ka simptoma, cilat janë simptoma dhe si bëhet diagnostikimi, nevojiten analiza biokimike edhe ato imazherike? Sëmundja e infekcioni mushkërive, respektive pneumonit, si gjitho sëmundje tjetër, një hap i rëndësishëm në diagnostikimin e tyre është një anamneze mërfillt, respektive një histori se si ka filluar sëmundja dhe manifestimet të cilat i tregon vetë pacienti. Karakteristik e sëmundjes pneumonis është se kjo paracitet zakonisht me kolitje, me ethe, me temperatur, me dhimbje të gjoksit. Pastaj në disa raste mund të shkojë edhe ditë të çrregullimit e vetëdijes, sidomos tek personat e moshuar. Pse është e rëndësishme një anamnezë mërfillt të këtyre, e mërfillt dhe shumë detajizuese nga ana e mjekut, sepse shumica prej këtyre simptomeve ndonjëherë mund të jenë janë edhe simptomet të cilat mund të paraqiten tek smundjet e tjera, sidomos tek smundja e zemrës, dhe shpesh herë këto smundje mund të bashkëshoqërohen apo mund të infeksioni mushkëror ta përkeqësoj smundjen e zemrës apo smundja e zemrës të manifestohet pastaj me smundje me infeksione mushkërore. Përpos historisë së smundjes, më rëndësi janë edhe ekzaminimet radiologjike. Kur flitet për ekzaminimet radiologjike, edhe këto duhet të kemi parasysh grupin e pneumonive atipike, sepse shpesh e pneumonit atipike, ndryshimet në radiologji tek pneumonit atipike, janë sidomos tek pneumonit virusale, mund të ngjasojnë shumë ndryshimeve radiologjike të cilat mund të shihen tek sëmundjet e zemrës, respektivisht pamjaftueshmëria e zemrës që shkakton edhe stazë mushkërore. Prandaj, për këtë qëllim është shumë e rëndësishme që në momentin e vendosjes së diagnozës, diagnoza të vendoset në mënyrë të drejtë, sepse vetëm duke vendosur diagnozën në mënyrë të drejtë, mund të bëjmë edhe trajtimin e drejtë të pacientit. Për pos ekzaminimeve radiologjike, me rëndësi janë edhe ekzaminimet e tjera laboratorike, analizat e gjakut, parametrat vital, si dhe me rëndësi është edhe të vlerësohet shumë drejt edhe gjendja e përgjithshme e pacientit dhe të vlerësohen edhe komorbiditetet. Atëherë, si bëhet trajtimi, doktor Ishdhe, si mund mbrohemi në fakt nga kjo sëmundje? Trajtimi i sëmundjes pneumonisë
më varet çfarë tipi pneumonive. Në fillim e cekëm se pneumonia e komunitetit, në qofë se është forme letë, atëherë kjo trajtohet në mënyrë empirike me antibiotik dhe nuk ka nevoj për të mire, që të miren sputumi apo analiza ma specifike, vetëm në rast të epidemive të gripit mund të bëhen strisho dhe gripit për të vërtetuar çfarë tipi të pneumonisë kemi. Dhe në qofë se bëhet fjalë për pneumoni bakteriale, zakonisht këto trajtohen me antibiotik në mënyrë empirike apo nga përvojat dhe me ashtu, dhe pneumonit të cilat janë në formë më rëndë të infekcionit, ato duhet të trajtohen në spital, dhe ato format shumë të rënda të cilat kanë kompromitim të shumë të rënda të sistemit të frymarrës, pikërisht të furnizimit të organizmit me oksigjen për shkak të infeksionit të mushkërive, duhet të hospitalizohen dhe një pjesë e tyre duhet të përfundojnë edhe në ventilim mekanik. Koha e trajtimit të këtyre pneumonive varet nga madhësia infekcionit apo nga rëndësia infekcionit. Infekcionet e lehta mund të trajtohen prej 5 deri në 7 ditë, ndërsa infekcionet më të rënda mund të zgjasen edhe më tutje. Me rëndësi është këtu të ceket diagnostikimi dhe trajtimi i sëmundjeve bashkëshoqëruese, sepse në të njëjtën kohë, çrregullimi i funksionimit të mushkërive mund të bashkëshoqërohet edhe me çrregullimin e funksionimit të zemrës, dhe në të njëjtën kohë ne nuk mund të trajtojmë vetëm mushkërin, por në të njëjtën kohë ne duhet të diagnostikojmë dhe të trajtojmë edhe çrregullimet e zemrës. Po ashtu edhe shumë sëmundje të zemrës mund të bashkëshoqërohen me sëmundjet mushkërore, respektivisht me pneumoni, dhe sipas të dhënave më të reja, një pacient me sëmundje të zemrës mundësinë e zhvillimit pas një infeksioni viral apo bakterial, mundësia e zhvillimit të pneumonisë është 4 herë më e madhe se sa të pacientët të cilët nuk bashkëshoqërohen me sëmundje të zemrës. Po ashtu edhe vdekshmëria të këta pacient është shumë më e madhe. Prandaj trajtimi multidisciplinar, përcjellja multidisciplinare që nga diagnostikimi e deri te trajtimi është shumë e rëndësishme, sepse nëse ne e humbim një hap dhe trajtojmë vetëm pneumonin si një patologji të vetme, pa u marrë me pjesët e tjera, atëherë ne të dështojmë, sepse pacienti duke u trajtuar nga pneumonia mund të pasoj një sulm kardiak dhe mund të pacienti mund të përfundoj me vdekje, jo nga pneumonia, po nga përkecimi i gjendjes së sistemit kardiovaskular apo dhe sistemeve të tjera. Nëse pneumonia nuk diagnostikohet me kohë dhe nuk trajtohet, atëherë mundësia e përkecimit dhe futja në aparat ventilus është shumë e mundshme dhe atëherë vdekshmëria është shumë e madhe, dhe më thonë 23% në botë e pacientëve me pneumonitë se le të përfundojnë në ventilator, 23% e tyne përfundojnë me vdekje. Për pos trajtimit të pneumonive, me rëndësi është edhe faza pas trajtimit të pneumonis, dhe më thonë 72 orë pasi pacienti nuk ka temperaturë, nuk ka ethe, atëherë varsish nga madhësia infekcionit, mbesin edhe pasojat e pneumonis, sidomos ne kemi parë shpesh herë të pacientët të cilë kanë kalu pneumoni të rënda me COVID, kanë mbetur sekvela pas pneumonis, respektivisht fibroza e cila zhvillohet në mushkëri dhe e cila kërkon një trajtim tjetër shtesë dhe një ngarkesë tjetër shtesë për pacientin. Problemi të këto smundje është se antibiotiku apo antivirali, nëse është puna për pneumoni virali, nuk duhet të vazhdohet derisa të tërhiqen ndryshimet radiologjike, sepse ndryshimet radiologjike janë ndryshimet të cilat duhet kohë, me muaj, ndonjëherë dhe me vite shihen ato ndryshimet radiologjike, dhe shpeshherë këtu shohim se pacientat ngarkohen pa nevojë deri në rezolucion të plotë aty në ndryshimeve. Ajo që ka duhet të bëhet të këta pacient duhet të edukohen me mënyrën se si të
marrin frym, pashtu duhet të jo jipet oksigjeni suplementus, duhet të edukohen që të rritin kapacitetin ushtrus të tyre, dhe më thonë, ata në momentin që kanë zhvillu një pneumoni shumë të rënd, kanë humbur kapacitetin ushtrus të tyre, dhe këta duhet të mësohen të rrisin kapacitetin në mënyrë graduale, dhe në të njëjtën kohë të kushtojnë shumë randësi edhe ushqimit, dhe më thonë ushqimit të shëndeshëm, në mënyrë që të rritet forca imunitare organizmit. Mirë, cilat janë masat që mund t'i marim për të më mbrojt nga kjo sëmundje, disa këshilla për fundë jeta, dëpërish? Jeta do në balans gjithësësi, dhe më thënë, një piesë e madhe sëmundjeve nuk do të shfaqeshin, nuk do të egzistonin, si kurse se cilit të kujdeseshim për shëndetin tonë, pikë së pari është aktiviteti fizik, kujdesi për ushtrimet, dhe më thënë, duhet të kemi te për kujdes, ushqimi shëndetshëm, pastaj ajri i pastër, sa i përket pneumonisë, po dhe smundjeve të tjera, dhe nga ana tjetër në bot ka programe të vaksinimit për të mbrojtur nga pneumonia, dhe me thonë janë tri lojet e vaksinave, dy për pneumoninë bakteriale dhe një vaksinat për pneumoninë virusale. Në vendin tonë ende nuk kemi programe të tila, po kemi individ që trajtohen për pneumoninë bakteriale, ndërsa për virale na jemi të gjithë të njoftum se mund të shkojnë pacienta dhe të vaksinohen për viruse sezonale. Çdo njeri që ka mundësi, që është me komorbiditete, është mirë, edhe përderisa nuk ekzistojnë programe të tilla, është mirë të kujdesen, të sigurojnë vaksinat të tilla, që ka mundësi të sigurojnë edhe vetë individual vaksinat të tilla, dhe mos të vijet deri te paraqitja këtyre smundjeve, që ndonjëherë janë me përfundime fatale dhe ndo njëherë blën edhe pasoja gjithjetën. Mirë, do të rejsh falimderit shumë për këtë intervjist. Falimderit për juve për tisën. Në Kosovë fatkesisht nuk ka të dhëna për vaksinimin ose imunizimin e fëmijëve si pas kalendarit për imunizim të Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik. Kjo është një temë e disertacionit të doktoraturës së specialistit dr. Bashkim Glareva, i cili e ka mbrojt në Fakultetin e Mjekësisë në Prishtinë. Dr. Bashkimi na jep detaje për hulumtimin që ka bërë për imunizimin tek fëmijët dhe thotë se trendi i rritjes së përqindjes së fëmijëve të pa imunizuar është në rritje. Ai tregon disa nga shkaktarët dhe jep disa rekomandime se si duhet të shtyhet përpara procesi i imunizimit tek fëmijët. Çështja ose rëndësia e imunizimit në vitet e fundit është bërë mjaft aktuale për shkak të pandemisë COVID-19. Mirë po, rëndësia e imunizimit në fakt është shumë e rëndësishme edhe para pandemisë COVID-19 për shkak të sëmundjeve të ndryshme të cilat para se të kishte vaksina për to, kanë marrë miliona jetë të njerëzve në përbot. Për këtë temë, ne do të flasim me një asistent të Fakultetit të Mjekësisë dhe specialist në Qendrën Klinike Universitare të Kosovës, i cili ka marrë titullin doktor shkence, pikërisht me temën e imunizimit tek fëmijët. Ne do të flasim në këtë intervist me doktor Bashkim Glareva, i cili është specialisti urologjisë në QKUK, dhe po ashtu asistent i rregullt në Fakultetin e Mjekësisë. Doktor, është kënaqësi t'ju kemi në emisionin Shneta. Faleminderit. Atëherë, titulli doktor shkence është, po besoj, mjaft i rëndësishëm për juve në avancimet më të tjeshme, për çka ju uroj dhe dëshiroj suksese. Faleminderit. Pse vendoset pikrisht të merreni me çështjen e imunizimit, doktor? Ishte për shkak të pandemisë apo ka ndodhur më herët? Realisht studimet e doktoratës i kam filluar më herët se pandemia, që nuk kuptoj nëse zgaboj viti 2015 ne kemi filluar ose kemi startuar si gjenerat, dhe e kam ditur që pjesa e sistemit të shëndetit publik ka një gjithë përfshirje më të madhe dhe ka edhe mungesë të hulumtimeve rreth shëndetit publik. Do të thotë që në vitin e 15 kisha zgjedhur drejtimin e shëndetit publik për studimet e tyre. Mandej gjatë studimeve të doktoratës, kam vendosur edhe për temën e caktuar, bashkarisht me mentor dhe profesorët e mi, sigurisht pas kalimit të semestrave të cilat kemi pasur
provimet dhe legjërata të cilat e kemi përfunduar me tyre. Shëndeti publik është një lëmi mjaft e gjerë, është ju kënaqshëm e hulumtuar edhe në nivellet të tjera, po edhe në vendet të tjera. Prandaj, ka gjithëherë mundësi të përfshirës dhe hulumtime për shumë tema të cilat tek ne edhe bën hipotetike kur nuk kemi dhënat shkencore të sakta, po edhe nuk janë shumë të aprovushme ato të cilat ne veç i kemi dhënë. Prandaj, ka qenë si mungesë, prandaj edhe më arsyeshme për mendimin tim se jo si çdo lëmi tjetër, që të gjendemi dhe të hulumtojmë edhe rreth imunizimit të fëmijëve në këtë rast në nivel vendit. Cilat kanë qenë objektivat, si ka fillu gjithçka me realizimin e temës? Gjatë kohës sa unë isha në fazën e projekt propozimit ose në fazën e zgjedhjes e mentorit dhe projekt propozimit të temës, ishte një fushat shumë e egër nga ona edhe rrjetet sociale, po edhe media kundër vaksinimit, për shkak të çështjeve të ndryshme cilat i preokuponin qoftë politikanë, udhëhec shtetësh, po edhe njerëz cilët nuk kishin shumë informacione mbi rëndësinë e vaksinimit me gjitha vaksinat cilat sot e kësaj dite edhe kanë shrënjusur shumë smundje cilat janë shumë barë modhe edhe për shoqërinë edhe për shtetin. Dhe fillimisht nga ajo kemi nisur një hulumtim dhe si piknisje, mandej unë e kam zgjedhur për ta diskutuar këtë çështje edhe për këtë propozimin profesor Jusuf Dedushaj, i cili fatkeqësisht për shkak të rregullores së Universitetit të Prishtinës që duhet të ishte një vit përpara pensionimit për ta marrë si mentor për hulumtim dhe studim, dhe profesor Jusuf Dedushaj kishte më pak se sa një vit, më pamundsua që të jem bashkëresh me to. Në diskutim me sipër me profesor Jusuf Dedushaj, më është rekomanduar profesoresha Isme Humulli, e cila ka bërë një punë të jashtëzakonshme, e cila unë jam shumë falendërues, e cila kam gjetur një përkaje të jashtëzakonshme nga ona e profesoreshës. Sigurisht bashkëresh kemi vendosur edhe kemi punuar edhe me profesor Jusufin. Por punën kryesore që cilën më ka japur një shtytje shumë të madhe është edhe profesoresha Isme. Dhe nga ajo fushatë e cila është u bënte në atë kohë, e kemi vendosur që të merremi me evaluimin e përfshirës të imunizimit fëmijëve me vaksinën e frutit, e cila është ndarë në dy pjesë, ajo e analizimit të problemeve dhe mungesës së vaksinimit, qoftë me kohë së mos vaksinimit, duke e përdorur dhe duke i shfryzuar teknikat e lotit, e cila është një teknik e veçantë për hulumtimet, dështimet ose pamundësinë e arritjes e objektiva shëndetësore, e cila është përdorur për herë të parë në Kosovë, po pothuajse edhe në rajon, për një hulumtim të tillë. Dhe nga kjo, ne kemi filluar duke përdorur këtë teknik të këta fëmijë, dhe të moshës 12-24 muaj, dhe e kemi plotësuar si temë dhe si hulumtim të fëmijët post-vaksinuar, që nënkupton pas moshës 2 vjeçare ose 24 muaj, deri në 60 muaj, që nënkupton deri në moshën 5 vjeçare, ata fëmijë të cilët janë vaksinuar dhe kemi bërë hulumtim edhe laboratorik për efektshmërinë e vaksinës kundër fruthit, e cila është dashur ta dëshmojmë edhe përpara aktorëve të tjerë të cilët hezitojnë ose të familjarë të cilët hezitojnë të vaksinojnë fëmijët, për të argumentuar edhe nga aspekti laboratorik dhe shkencor që është domosdoshme dhe ka mbrojtje dhe ka kujtesë si çdo vaksin, por ne kryesisht jemi merrur me vaksinën kundër frutit. Pra, këto rezultate të mostrave laboratorike dëshmojnë kundër teorive që vaksinat nuk kanë efekt ose nuk krijojnë mbrojtje. Absolutisht, ne kemi bërë hulumtimin të 52 fëmijë të postvaksinuar. Ka qenë kush që t'jenë të vaksinuar me vaksinën në frutit. Edhe janë merë në moshat të ndryshme, në kohë të ndryshme të vaksinimit, është bërë hulumtimi titre të antitrupo, dhe vazhdimisht prej kohës së kur është vaksinuar, neve në hadhal që mbi 91% ata cilët janë vaksinuar, dhe kanë vaksin që kanë kaluar një kohë, kanë një mbrojtje ose një kujtes, e cila neve në dëshmon nga aspekti prezencës antitrupo i gëmë, me shifër mjaft të madhe, që është e domosdoshme, ka mbrojtje dhe është vërtet e arsyeshme për të vaksinuar fëmijën.
Kemi pasur raste kur kemi pasur fëmi kur posa është vaksinuar dhe neve në ka dëshmu prap IgG-ja që sa po është vaksinuar dhe është në fazën e krijimit të trupave IgG ose në rënjet e tyre dhe krijimit të trupave IgG. Dhe thët, nga aspekti laboratorik, kemi dhona të sakta, cilat neve i kemi bërë në Institutin Kombëtar Shëndetësis, në Departamentin e Mikrobiologjisë, që janë falendërues për stafin e tyre, në mbështetje e tyre shkencore, dhe çka është shumë e rëndësishme se çdo gjë është bërë në nivel vendi dhe në institucionet tona publike. Dhe është realisht nga kjo edhe është vërtetuar edhe nga aspekti shkencor që vaksinat është domosdoshme dhe krijon një imunitet të mbrojtjes së fëmijës në kohën kur është morë dhe vazhdon tutje të jetë një kujtesë brenda organizmit të tyre për mbrojtjen nga infeksionet. Gjatë hulumtimit, sa ka qenë shkala e atyre që nuk janë vaksinu fare ose mund të jenë vaksinu pjesërisht? Tash ne gjatë hulumtimit kemi hasur në statistikat të ndryshme dhe për posë që kemi morur të dhëna për vaksinën në frutet, kemi morë përthuajse edhe gjitha vaksinat ose të kalendarit të cilat kanë qenë në Republikën e Kosovës të obligushme për të vaksinuar, dhe nga kjo ne kemi pasur një objektiv të hulumtimit, që në kuptan duhet të caktosh parametrat dhe kënd duhet të hulumtash, dhe këto objektive kanë qenë ekzaminimi statusit vaksinimit të fëmijë për 12-24 muaj, koha dhënjes e vaksina, që neve ne ka dëshmu që ka një vonis cila shkon në renditje dhe cikle për çdo vaksin, edhe kur është bërë në moshën, dhe është bërë në moshën e duar të fëmijë, identifikimin e arsye të këtyre dështimeve të imunizimit, cilat do duhej ne të bas këtyre identifikimit të marrim masa për dështimin e këtyre imunizime, hulumtimi efektivitetit të vaksinës është bërë për mes matis të titrit të antitrupa, që kemi përcaktuar nivelin e antitrupav të fëmijët nga 24 deri në 60 muaj ose deri në 5 vjet. Nga kjo, kemi arritur që mosha fëmijëve të hulumtuar dhe si numër total kemi morë 430 fëmijë ose 430 mosra në numër të loteve si pas teknikës të cilin ne kemi përdorë dhe gjitha komun ka pasur një emërtim të një loti. Mosha neve nga dhale fëmijës për muaj 13.3 deri në 6 plus minus, dhe më thonë, mosha mesatare ka qenë rrëth 14 muaj që është bërë. Dalimi tyre i hulumtimit neve nga ka rezultuar me relacionin moshkull femër 222 me 208 plus minus, dhe ne i kemi nxerur edhe dhënat e edukimit të prindërve për shkak se neve nga ka hyrë shumë në punë gjatë hulumtimit tonë, se sa kanë një uri për rëndësinë e vaksinës, sa kanë informata mbi vaksinimin në institucionet tona, dhe kjo në ka dalë që pe i këtyne 430 mosra cilat i kemi morë, 24.7 kanë qenë me edukim fillor, 46 kanë qenë me edukim të mesëm dhe 29 kanë qenë me edukim të lartë. Pavarësisht atyre cilat ndryshimin ndërmjet i shkollimit e tyre, ne kemi gjetur që të këto mostrat e marrën në përgjësi nga numri 430, neve të pa imunizuar fare, në ka ndalur 3 ose në kuptan 0.7%, vetëm me një vaksin që quat BCG, që merët me njerë pas lindjes, kanë qenë 4, pjesërisht e imunizuar, që në kuptan me marrën 2 ose 3 doza dhe dozat të tjera jo, kanë qenë 7.9%, dhe plëtsisht e imunizuar kanë qenë 90.5%, që në kuptan një knaqëmëri, por me tendencë për të rritur kjo form e presionit që duhet të bëjmë ne ose ta quaj të edukimit të popullatës tonë, që kjo 90.5% të rritet të shkon bi 95%. A dihet cilat janë arsyet pse ekziston kjo përqindje e mos vaksinimit? Tash, nga ona e hulumtimit tonë, ne kemi morë edhe specifikisht dhonat e tyre se
ku ka ngec problemi, ose për çdo vaksin për thuajse. Për shambull, të vaksina BCG-s, kemi pritur që do të kemi 100% të vaksinimit. Me gjithat, gjatë hulumtimit tun, kemi gjetur që 0.9% e numrit total të fëmijëve nuk janë vaksinuar. Për arsye se kjo vaksin merret posa të lindë. Mirë po këtu janë gjetur edhe problemet tjera. Për shambull, ne kemi raste të lindjeve në shtëpi. Dhe ajo fëmi që është lindë në shtëpi nuk e ka morë vaksinën, BCG-s me njerë pas lindjes. Kjo ka qenë një prej arsye. Arsye tjera ka qenë edhe fëmi të sëmur me problemet të tjera kongenitale që mund të lindin, dhe cilët nuk kanë rekomanduar profesionistët për të vaksinuar për shkakte dhe një efekte eventual që mund të ketë. Dhe dikush mund të pyetë se çka do duhet të bënim te këto raste. Për shembull, identifikimi i lindjeve në shtëpi do të ishte një dhënë kryesore që ne do të marrim masa për të vaksinuar edhe ata fëmijë që nuk lindin në institucionet publike ose private. Te pjesa pjesërisht e imunizuar mund të marrim mjaft masa. Këtu do të identifikohen sakt vendet dhe arsyeja e mos vaksinimit. E arsyeja e mos vaksinimit ka qenë e ndryshme, duke përfshirë informata jo të holseshme për rëndësinë e vaksinimit të fëmijës, nga ona e prindve cilët nuk i kanë dhëna të sakta. Dhe neve kemi morë shumë dhëna për këto, ka qenë për shumë të pavetëdijshëm për nevojën e imunizimit. Ne ka ndalë në dy raste. Mandej të pavetëdijshëm për më kthyer në dozën e dytë ose dozën rikujtuese që ka qenë. Prandaj ne duhet të punojmë edhe me stafin e mesëm, edhe të kemi kampanje dhe promovime të ndryshme, të kemi një orar të caktuar. Mandej prej numrit total edhe kemi pritur një përqindje më të madhe, megjithatë neve na ka ndërhyer edhe Covidi gjatë hulumtimit tonë dhe na ka arritur një përqindje më të madhe. Frika nga afektet ansore. Gjatë kohës kur ne kemi filluar studimin, mandej kemi hyrë edhe në fazën e pandemisë, ka qenë një fushat të mërësesht e egrë kundër vaksinimit, dhe si kur shkante në rritje të këtyre efekte cilat i banë në dietë sociale dhe televizionit ose dhe format e tjera për efektet ansore të imunizimit, e kemi gjetur 6 nga ky numër total. Smundje të ndryshme gjatë kohës kur fëmija duhet të ketë kohën për të vaksinuar, të lindur në një shtet tjetër dhe lëvizshmëri të ndryshme, edhe këtu duhet të kemi një kujdes të shtuar për shkak se ne kemi një lëvizje të popullatës qoftë në mërgim ose tjera edhe anasjelltas, dhe lëvizshmëritë e tyre nuk kanë informacione të sakta vendin, kohën, kalendarin e vaksinimit dhe mund të hozim në një imunizim të pjesërishëm ose të vonuar ose edhe fare të pa imunizuar. Mirë, doktor, në Kosovë fatmirësisht nuk është se ka grupe ose shoqata që organizohen kundër vaksinimit, si kurse ndodhë në vende tjera. Por, e thatë edhe ju që me gjithatë ka qytetarë, ka prindë cilët nuk janë të informuar sa duhet për rëndësinë e vaksinimit dhe ndodhë kjo përqindje e fëmijëve të pavaksinum. Cilat janë rekomandimet e juja ose cilat kanë qenë rekomandimet që kanë dalë nga tema cilën ju e keni trajtuar në doktorat? Fatkeqësisht tek ne ligji ose masat cilat merren për vaksinim ose buxheti dhe dedikimi i buxhetit është vetëm për blerjen e vaksinave. Mbas të hulumtimit e kemi verifikuar që këto bëhen edhe mbas të ligjeve dhe rregulloreve të cilat janë nxjerrur nga qeveritë paraprakisht, dhe blerja tyre bëhet vetëm për mes UNICEF-it, po nuk ka dedikim të veçantë të burimeve ose të mjeteve materiale për edukim, promovim dhe marrjen e masave ndaj këtyre të pavaksinuar. Dhe ne kemi ardhur si përfundim që është e domosdoshme të rishqyrohet kjo situatë, për shkak se problemet edhe Covid-i neve na ka nxjerrur edhe shumë situata të tjera, të cilat kanë hezituar për vaksinim. Dhe kemi pas edhe fushata kundër vaksinimit. Edhe ka ndikuar mjaft shumë të një pjesë e madhe të cilët kanë qenë skeptikë vështirë.
edhe media dhe rrjetet sociale po e bojnë punën e vetë, e cila nga njerë kur merë nga aspekti negativ, ndikon shumë keq në përmirësimin e gjendjes së shëndetit të popullatës. Prandaj është njërë nga rekomandimet që të shiquat nga ona institucione përkatëse, që të ketë edhe një vit të ndorë bugjetore, mbi edukimin edhe fushatën për promovim të vaksinimit, mbi informatën e rëndësisë të vaksinimit, edhe mbrojtjes së smundjeve infektive. Nga dhona edhe të arriturat tonë nashkëtësore cilat janë zerë, cak do duhet të ishin prindrit kujdestar, ose qoftë kujdestari edhe qoftë se sështë prind, që e ka në mbikëqyrë e fëmijë, të këta duhet punuat me edukim, me promovim edhe një jepjes e një uris për efektshmërinë edhe rëndësinë e vaksinimit të fëmijët edhe me kalendar të rregullt. Kalendari duhet jetë vazhdimisht dinamik, duhet të ecë me trendet ndërkombëtare, të plotësohet me vaksina të ndryshme, cilat po arrin efektshmëri të mjaft madhe në vende tjera. E kjo nën kupton që duhet të ketë parasysh nga ona institucioneve tona që kemi shtim të kalendarit të rregullt dhe të bëhet obligative. Edhe të verifikohen edhe moshën mbi 20 vjeçare nëse do të ketë interesim. Vlerësimi sistematik i indikatorëve kyç të performancës që nën kupton mbikëqyrjen e vaksinimit në çfarë shkolle ka shku, edhe ulëmtimet vazhdueshme të këtij lloji për korrelacionin e vaksinimit, para ndalimit smundje, paracitjes eventuale dhe arsye të mos vaksinimit. Dhe çka është një dhënë që ne kemi rekomanduar, ose e rekomandojmë nga hulumtime tona, është shumë e lejt e praktikushme për institucionet tona, digitalizimi i pjesës së institucioneve të vaksinimit, ose programet të zhvilluar të imunizimit, që do të mundësën të një rikujtim, mbi kohën dhe vendin e vaksinimit të atyre cilët janë kujdestar fëmijëve ose të prindërit të tyre. Për shkak se është nga ulëmtimi unë është një dhënë shumë e madhe që prindërit ose kanë qenë shumë të zënë ose kanë harruar që e kanë dozën e radhës të fëmijëve dhe kështu elementet e tjera. Dhe një fushatë e tillë edukimit, promovimit, digitalizimit të tyre të institucioneve dhe pjesës e imunizimit në nivel vendi, unë konsideroj që këtë 90.05% e imunizimit të kompletuar të fëmijëve do ta dërgojnë në 95, eventualisht 97%. Me gjithatë, ne nuk jemi keq me vendet e rajonit, por ne do duhet të vepronim sa më shumë dhe sa më mirë që t'jemi, për shkak se me një vaksin mund të mbrojmë një numër të madh të popullatës tonë, mund të mbrojmë pej patologjive të mëdha cilat ose shkaktimit të invaliditetit dhe e dim që mos vaksinimi me vaksinat të ndryshme shkakton edhe invaliditet barë për shoqërinë, barë për familjen dhe një shëndet jo të plotë të popullatës tonë dhe sidomos të fëmijëve. Mirë doktor, unë të falenderoj shumë për gjitha këto hollësi që na i sole nga hulumtimi cilin e keni bërë, i cili konsideroj që është mjaft i rëndësishëm, duke e pas parasysh që nuk është se kemi dhëna të sakta nga hulumtime shkencore sa i përket çështjeve të ndryshme në shëndetësi. Faleminderit shumë dhe ju uroj suksese. Ishte kënaqësi. Faleminderit juve. Të dashur shikues, këto ishin materialet e përgatitura për këtë emision. Ju faleminderit për vëmendje dhe mirupafshim të dielën tjetër. Ky emision u mundësua nga Spitali Amerikan.